Kemi edhe dyshime të konfirmume në lidhje me ndërhyrjen e entiteteve serbe, edhe me përfshirjen e AKI-s, pra nuk ka hajgare këto. Këtë herë, përveç abuzimit me tregti energjie elektrike, kena pas hetime, kemi edhe dyshime të konfirmume në lidhje me ndërhyrjen e entiteteve serbe, që është edhe në siguri nacionale, edhe me përfshirjen e AKI-s, pra nuk ka hajgare këto. Është kogja me rëndësi edhe nacionale edhe ekonomike për neve. Të një sort është edhe një shembull tjetër që të kallzon që qysh ndërhyn politika, se nëse kish pas hetim, ti nuk guxon mi ndryshu një sort. Ja, pe bojna njerë hetimin, pi marrëm na një 20% të mostrave, tani ti mund është me shku mi ndru, edhe ndryshimi a e ke po, kjo titujt propagand, e dënun kaq, e dënun kaq, e dënun kaq, na nuk pe di që i na të rujt bast. Aty, nëse ki qeveri, duhen, edhe që nuk ka interesa me kecin, e që e ka amnistu vazhdimisht. E bën hetimin, thu 20% mostra, nuk guxon asnjë njeri me prek asnjë një sort të kecit, po shkoj njerëzve pjo ndryshoj një sort hiq pa leje.